Alo? Nga klinika Jana ju flasim. Ju lutem më dërgoni ja dy filipineze për një masaj. Ju falenderit. Mërmenda Pumaka! Ja pra ku erdhen, Gina dhe Abi. Gina? Abin. I nga trova, direkt i nga trova. Këta janë dy masajatore që kanë ardhë nga Filipinet postaqërisht për mua dhe për gjithë klientet dhe Ajana Klinik këtu në Tiranë. Shqy që të që të që të bëtë. Bëjnë 1 milion një loje masajës, duke fillu nga masajës sportive, që janë masajës për qungat, e për te, dhe i të masajës Swedish masajës, që është për gocat, dhe gjeni pak që masajës të bëjnë sot. Fix, një për gocat, që është Swedish masajës. Dhe të shqit të mundosin me këta bëjnë masajës, me qinë në për me avit. Ok, përbëj me të dyja. Shqitëmi pas masajës, sa të më hapën sytë. Ciao! Gati? Ready? Ready! Ready? Both of you! Let's go, guys!